Në 100 vjetorin e lindjes së ish portierit të vllaznisë Halit Laçej, mblodhi në Shkodër përfaqësues të Federatës Shqiptare të Futbollit, Klubit Futbolli Vllaznia dhe Shoqatës së Veteranëve të Futbollit Shkodran, ku në bashkëpunim me familjen e të ndirit Halit Laçej dhe Bashkinë Shkodër përkujtuan këtë përvjetor të veçantë. Kjo ceremoni u mbajt në sallën e Këshillit Bashkiak Shkodër, ku në nder të ish portierit Shkodran ju dorëzua dhe një pllakat mirënjohjeje, akorduar nga FSHF, që i është dorëzuar vajzës së Halit Laçej nga Fatbardhjera. Është kënaqësi që janë pjesë e këtij eventit. Si antari Komitetit Ekzekutiv të Futbollit, por edhe si ish futbollist i Vllaznisë dhe megjithatë si Shkodran, kam nderin të ftoj familjarët e Zotit Laçej që të tërheqin këtë çmim të dhënë nga Federata e Futbollit për kontributin e madh të tij në të dhënë vite. Po ashtu, gjatë kësaj ceremonie, edhe të birit i është dorëzuar një fanellë kombëtares e cila mbante numrin 1. Në këtë ceremoni të veçantë nuk munguan Ramazan Ragami, Astrid Gjyrezi e Gjemal Bushati, të cilët mbajtën fjalimet e tyre në lidhje me portierin ikon të Vllaznisë. Në ceremoninë e 100 vjetorit të Halit Laçej, nuk kishte si të mungonte edhe një dokumentar për jetën dhe karrierën e ish portierit Shkodran, ku pjesë e tij ishin emrat e njohur të futbollit shqiptar, e miq të cilët përcollën kujtimet dhe impresionet e tyre për portierin dhe arbitrin e futbollit. Halit Laçej është ndarë nga jeta me 29 torë të vitit 1998 në moshën 81 vjeçare, duke lënë pas një emër shumë të mirë si në futbollin e luajtur, ashtu edhe në arbitrim.